Fillimisht do doja t'ju pyesja si do të vijojë Partia Demokratike pas dorëheqjes së kryetarit komanduar zotit Enkelet Alibeaj, çfarë pritet të ndodhë më tej? Po, mas dorëheqjes së kryetarit komanduar dhe kryetarit grupit, sigurisht do të jemi në fakt në konsultime dhe në proces të mbledhjes qoftë bisedimeve qoftë në grup, qoftë dhe të forumëve të partisë, kryesisë eventualisht dhe këshillit kombëtar eventualisht shpejt, për të ndjekur atë çfarë do të jetë një procedurë normale për të marrë masat apo vendimet e dure për ta rekuperuar këtë situatë dhe për sigurisht për të hapur rrugë proceseve të tjera pasaj në vijim. Gjatë kësaj kohe do të kemi një komunikim me grupimin tjetër, me zotin Berisha, ndoshta për të patur një qëllim përfundimtar për bashkimin e Partisë Demokratike në mënyrë që të mos kemi këto rezultate siç ishin në 14 maj. Unë mendoj që komunikimi është rruga, mendoj, e vetme për të zgjidhur situatat të tila dhe cilat janë të rënda për gjithë palët. Rezultati 14 majt është një pavarësisht faktorin e gjithë e dinim për balë kujt po shkonin të bënin betejë politike, majorancës, gjithë mekanizmi të saj. Por që farëndodhi është një rënje e krejtë opozitës. Dhe opozita bie, kur Partia Demokratike që është pjesa kryesore, madhore, përcaktuese e saj, është e ndarë. Pre një viti kemi paralajmëruar këtë gjë, kemi përpjekur të herë me sukses, herë pa sukses, po dhe më shumë të pak sukses në fakt, të rekuperojmë, po të evitojmë, të shmangim të ndarje të demokratëve, nuk e kemi dalë dot. Dhe kur Partia Demokratike është e ndarë, opozita është e dobët dhe jemi këtë gjendje që jemi. Kështu që unë mendoj që në mënyrë absolute leksioni i nxjerr në rast se do të kemi minimumin miligramin e ndërgjegjes politike dhe edhe njerëzore brenda vetes, si përfaqësues të PD-s është të shohim në sy këtë realitet. Aftësia jon të gjithëve, qoftë palës son, qoftë palës tjetër, për të kuptuar këtë rënje dhe shkaqjet e kësaj rënje, do tjetë mundësia e madhe për të ringritur. Pra në rrasë e duham të ringrijemi, duhet të lezojmë sakt që farë ndodhi dhe pse ramë këtë formë. Dhe në vlerësimin tim personal, që Partia Demokratike të jetë forcë majoransë këtë vënd dhe forcë qeverisën këtë vënd, si që ka destinacionin dhe misionin, duhet i duhen dy element jetik. E para të bashkohet vota e çdo demokrati. Demokratët bashkohen, dhe e dyta, të ruhet në mënyrë të pa negociushme partneriteti strategjik me aleatët tanë në mënyrë dhe qanë, në ndërkombëtar, në mënyrë dhe qanë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kush arrini i bënd të dy bashkë këto element, ka siguruar një parti demokratike të denjë për qeverisur vëndin.